Klubi i futbollit Shkëndija do të ketë detyrë të vështirë pasi duhet të mbrojë rezultatin 1-1 të ndeshjes së parë në Shkup. Kuqezin duhet të jenë syçelen këtë ndeshje sepse para vetes ka një skuadër me traditë siç është Aberdini. Trajneri Shpëtim Duro tha se skuadra e tij e respekton kundërshtarin, por do t'i provojë mundësitë e veta. Është një ndeshje që ne dimë rezultatin e ndeshjes së parë, dimë kundërshtarin, pra kemi njohje edhe për kundërshtarin, por edhe ato kanë për ne. Patjetër që është një rezultat që është më i favorizuar për skuadrën e Aberdinit, duke patur parasysh që ka shënuar gol në fushën kundërshtare, por e rëndësishme është që skuadra jonë bëj një paraqitje me dinjitet, një paraqitje me personalitet, ashtu siç zhvilloi në lojën e parë ndaj një skuadre të fortë si Aberdini, që ka lënë përshtypje mjaft mira. E rëndësishme është që skuadra duhet që të jetë kujdesshme, sidomos në momentet e para të lojës, në pjesë, sidomos gjatë pjesës parë, duke parë gradualisht edhe zhvillimin e 90 minutave. Sa i përket formacionit, strategu i kuqezinëve tha se nuk do të ketë ndonjë ndryshim drastik. Jo, akoma nuk mund ta deklaroj formacionin, por mund të them që nuk do ketë ndryshime shumëta nga loja e parë. Megjithatë, deri ditën e ndeshjes do shikojmë edhe gjendjen përgjithësi të futbollistëve. Futbollisti Ferhan Hasani thotë se në skuadër mbizotëron atmosferë pozitive dhe pret që ai me bashkëlojtarë të japin maksimumin. Në atmosferën e ekipit është shumë e mirë, kemi sa i përket lojës gjithçka është e hapur. Ne do të shkojmë atje të luajmë futboll, edhe pse jo të arrijmë rezultat pozitiv. Duhet një ndeshje e vështirë, siç e dimë të gjithë. Është një ekip i fortë, do të japim gjithçka nga vjetë të arrijmë në rezultatin pozitiv në fund. Ndeshja Shkëndija Aberdin fillon nesër në orën 20:45.